Gjatë analizës vjetore të punës me gjykatat e Shkodrës, Pukës dhe Tropojës, antari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë Gjin Gjoni u kërkoi kolegëve në veri që të përdornin dënimet alternative kryesisht në rastet kur qytetarët që dalin për gjykim para tyre nuk kanë kryer vepra të rrezikshme, nuk janë kërcënim për shoqërinë dhe nuk kanë qenë të dënuar më parë. Ne nuk duhet të nisemi nga pikpamja që çdo njeri duhet shkojnë në burg. Po të referosh të dhënave statistikore, aktualisht kapacitetet e burgjeve shqiptare kanë një mbi ngopje totale. Janë rreth 1500 të burgosur mbi kapacitetet që kanë burgjet shqiptare. Kjo ka ardhur për dy arsye. Arsyeja e parë është dhe ka të bëjë në lidhje me veprat të cilët aktualisht janë marrë me aksion dhe që janë vjedhja e energjisë elektrike dhe drejtimi i automjeteve pa dëshmi, ndërtimet pa leje, padyshim që ne duhet të fokusohemi dhe të përqendrohemi në lidhje me këto problematika dhe informalitete që aktualisht ka shoqëria jonë, por referuar ligjit për mbikëqyrjen elektronike dhe dënimet alternative, unë them që ka ardhur momenti që këtu të ndalojmë dhe për gjitha ato masa dënimit të cilët nuk janë përsëritës, nuk kanë rrezikshmëri të lartë shoqërore, duhet të jepen dënime alternative. Dhe ligji ka parashikuar dhe duhet të shkojmë edhe tek dënimet me gjop, në mënyrë që buxheti i shtetit të fillojë të mbushet dhe jo të shpenzohet për të mbajtur një të burgosur, i cili i koston shtetit në momentin aktual rreth 50.000 lekë në ditë. Por ndryshe nga toleranca, antarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë për veprat e përmendura më lart, një vëmendje të veçantë i theksoi dhunës në familje, për të cilët i ftoi kolegët për zero tolerancë. Ne në Këshillin e Lartë të Drejtësisë kemi diskutuar dhe është mbajtur një analizë jashtëzakonisht shumë e madhe e gjatë në lidhje me problematikët e dhunës në familje. Unë kërkoj nga ana e trupës gjyqësore që të ketë jashtëzakonisht shumë kujdes në lidhje me këtë, sepse niveli i krimit në lidhje me krimet në familje ka një tendencë rritje. Në këtë analizë ku morën pjesë dhe kreu i gjykatës së Pukës Bip Ndreca, si dhe ai prokurorisë Albert Murçaj, u vlerësua puna e gjykatës së Pukës, e cila gjatë vitit që lan pas shënoi një sër reformash.